për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Vrasja e Karolin, policia greke publikon motivin e pabesueshëm të krimit. Policia greke ka lokalizuar si pistë hetimore dyshimin më të ri se Karalambos Anagnostopoulos, pilot 33 vjeçar, që akuzohet se vrau gruan e tij angleze dhe pastaj deklaroi se krimin e kishin kryer grabitësi që i hynë në shtëpi, mund të ketë qenë transportues droge i karteleve dhe e mbyti Karolin Krauç kur kjo e fundit e zbuloi. Ky dyshim ka lindur pasi hetimet mbi të ardhurat e greku treguan sa i bënte një jetë luksoze, pavarësisht se pa nga si pilot nuk ishte dhe aq e lartë. Hetuesit zbuluan se çifti kishte blerë kohët e fundit një tokë me vlerë 60.000 euro, një shtëpi mbi 150.000 euro dhe sapo kishin kaluar pushime luksoze në Dubai. Sipas policisë greke, Karalambos Anagnostopoulos, që njihet me emrin Babis, ka pasur një burim tjetër të ardhurash dhe e vrau gruan e tij 20 vjeçare kur ajo e mori vesh se nga vinin parat. Babis e mbyti me astëk bashkëshortë në tin në 11 maj, në sy të vajzës së tyre 11 muajshe. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.